Ela que pensa assim, ó, o campeão aqui, ó. Jam këtu në familjen e Zef Shelnës, ku tërmeti ka shkaktuar dëme jo vetëm në muret anësore, por edhe në tavan. Tani pasi kanë kaluar orët e para të ankthit, por edhe të propagandës non-stop, tani është momenti që shteti gjendet pranë këtyre familjeve. Partia Demokratike me ekspertët e saj kanë bërë një propozim ku përfshihen në radhë parë evidentimi transparent i dëmeve, caktimi një fondi nga buxheti i shtetit, një paket masash lehtësuese fiskale ku përfshihet pezullimi pagesave të energjisë dhe të ujit, si edhe pezullimi i taksës pronës për sa kohë që bëhet rikuperimi dhe rindërtimi i anesave. Tani është koha për të vepruar dhe jo për të harruar banorët.